أستغفر الله. Shikojmë pasaj, ky është më i miri, e ky është më i keqi, ky flet më mirë, e ky flet më keq, ky është orator, ky s'din më fol, ky ka dije, ky s'ka dije, ky ka nit më shumë, ky ka nit më pak, ky ka lexu, ky s'ka lexu ajo që ndodhin sot. Atëherë po ta shikoni me vëmendje, pjesë e fitness dhe dënimit dhe ndëshkimit që ne po përjetojmë sot është se xhamati po flet më shumë se hoxhallart. Nëse në një ushtri ka ndodhur një shregullim i madh, atëherë çfarë bëhet në atë ushtri në mënyrë që mos kenë dëme të shumta? Ushtarët e gjithë do të rreshtohen. Do të vinë oficerët të mbajnë me fjalë batalionin. Pastaj do të vinë kolonelët dhe generalët, ata cilët do të vendosin se çfarë plani duhet bëjë. Dhe të gjithë i bindën kujt? Të eprorëve të tyre, në mënyrë që të kenë një lloj suksesi. A nëse ushtarët që të gjithë do të fillojnë të flasin më shumë se oficerët dhe më shumë se kolonelët dhe generalët, çfarë do ndodh? Që të gjithë do vinë avionat me fjalë bombardues dhe të gjithë kanë për të shujt. Pse? Se njëri thot dalim këtej, njëri thot dalim këtej, njëri dalim nga dritare, njëri dalim nga makina, njëri dalim këtej, dalim andej dhe nuk do merren vesh, ashtu sikur po ndodh sot në mesin e muslimanëve. Po flet xhamati më shumë se ata që kanë dije. Lërin o xhallarët të puqen me njëri tjetrin, të gjeni zgjidhjen e këtij ummeti, atëherë do të shikoni se do të çliromi nga sëmundjet e zemrës dhe nga defekti i madh që kemi ne si musliman. Si musliman, jo në përmet islamit ton, për fitneve që kemi dhe pikërisht defekt dhe madh që kemi nësi shqiptarë.